Huh? Faster than you. Saw you coming. Was ist dort in der Ruhm? Fallen wir jetzt per an ihn durch, sie gehen ja auch eine Aktion in der Gezit, wenn wir auf den Rufea in der Terrain. Ju jemi, pa dëshim, të njoftuem se në këtë Kosovë, që në këtë ersirë që përmëndohemi me ndryshu, ka plët njështë pa përgjetëshëm që nuk e paguen e rrymën, nuk e paguen e rrymën, përpës që nuk e paguen e rrymën, ata edhe vjedhin rrymën, bile kem rosti kur kam vjedhë dhe bandera, për mikshit për hekurina. Paramenoni, kështu që Gecit i ka dalë tëm lepejunës edhe nuk dërën mo. Edhe ju lutem, hajde një masneve me qenë dëshmitar të aksionit rrëfeja në teren. E janë, ju lutem, urdhëni. Ma të pyllje... Ma të pyllje të ma vojnë, ma së pari ekzekutime. Shikojeni këtë shtëpi, shikojeni këtë palatë. Pëllotë të tula edhe kë kriminel, kë qytetarë, nuk e paguen në rrymën që 2 vjetë. Shëj zilës me të rinë. Sohërt ma shrejnë të kabirat e veta, qeshe që jo ketë si nuk lejmë rrugët. Që 2 vjetë nuk e pagunë, ne kemi plëtë këse qytetarë që nuk e pagunë në rrimën. Kjo është pa përgjëtësi, se jënë të ja hongët të njëllin Kosovës. Ka kriminela. Ko plëtë këse krye kunguj, po kungulli mi uj nuk shënë gjithë, që ka thonë populli. Edhe pro o koha e fundosjes e kungullit. Betri, asni fjallë, asni peritje nuk e du. Në aksion, preja. U kryshef, që ta si halte. Hajde, hajde. Hajde, hajde. A ekzekutove kopnin, Petri? Kuta. Shumë bukur? Ku në brilë janë në ljërrymën? Hej, a ju e në ljërrymën anë? E që ke gojë urnë edhe qëto dorë, pse? Pse në alburë? Qysh pse se ty nuk e paguen faturat qytetarë? Nështë me faturat, këtu me faturat. Ja, ty këtu po 2 vjetë plet, një duhet që kaqë. O, besë, që kështu orë me pagu. Hani, orë na, po vjemi pi kape. Po s'ki që se që të kofi, që të kumë këput. Paret, mi pas, ti marë paret, tali dhe apet, jo, nuk duhet diskutim. Po, i mërë një keshin. Po, i mërë me dhe keshin, dhe ty kesh. Hajde që paguim krej. Hani, hajde që, u bedrisu qytetari, ama mas ekzekutime. Tak, në rasko, kur shkovat e dullat e hakush, je thash, unë jem qaj që këpu të rrymen, janë i nuk e ma vlo, jam se kjena i dozë, bës kjena i dozë, a s'ko rrymen dhe këputi, pagu i port, ko rrymen, pa rrymen, pa por e s'ko rrymen. Gazetohet në darumë, që qëtëtori nuk ish bos faj, i kish bos paret në tavan, deri sa i kena gjithë që më ka bo plumat, heloq, ku ish qëtëtori shumë i mirë, lidhja njeri të rrymen, i paguj t'i edhe aparet kënë t'kesh, e tash përshkrim që një kriminell. Hajde bederi! A je ma mirë? Pra qëfar ma mirë, që vëllohi me shku të doktore me i këshur më shnit, a më shashti me i gjunë, s'kar që ashtu më ka ma. Ja si, mi va. 5 euro i ki qdo për buk, edhe qdo tima në i tamë le blen. Pa. Qdo 5 euro ble. Kape. Kape. Ble pra kafën. Pa. 10 euro i ki shëqer. Pa. Qdo pejlojnë për kryp. Edhe qaj. Edhe një qaj ble, qdo se dalin bëll. Pa. 20 euro pa i marë gjus metre dru. Pa si kësha pleni e drukët? Pa me shka mundze? Pa ja se ku Hamir pa mon e kësha pagu kablovikën. Po qëfar kablovikën, dresh që kablovikën të hongë? E se seriale ka vre? Pa i ty i bënd të ka këqyrë. Po qëfar seriale, i blenë gjus metrë drukë që të, edhe 20 euro t'i rujmë si dija dijmë një gata. A vre? Ku jenë 90 euro? Ku jenë 90 euro? Unë i kam. I mërë 90 euro, thasht t'i qenë bongë. I rujnë apë për të dzedhe? Në dresit hongë, anë në bongë. Po që shë në bongë, a di sa ku mata në bongë? Ja se di. Pa, a di që ti merë 2 euro? Po thua. Gjani po thua. Sa bojnë 2 plus 2? 8. Në dresit që qurën të hongë? Pa pëse sa bojnë? Ani sa bojnë? Bojnë 6. Pa?
Po ti një ditë shkollë sa ki të hangë dreje që se ki po apë du të me qohë një herë shkollë. Mire, ki, pa dhe s'pa mësoj. Serialit pa di me këshyre. Që ku erdhën këta hajnët. Dhe dreje që si ki hama e këtima. Kriminela? A moj dojtë lozën. Ka dhe? Ja, moj dojtë lozën. Kjurë asë vëtjen më rrëmë, më rrëmë plakë që se pagu në rrëmën. Kur? Ma brezat një kështë se marrë dhëtë me t'ardhë. Mas pari e hinë shpet njerët, deshe theve derë, nështë e hinë abartë huj, kja marrë. Allah e... Mas i jena në smunje tëna, në zavallet tëna. Pa po në smunje tua, pa takona më lohe, më shpërlohe, me shu maqina, me shu klima, e. Tuja pa takona me shu pasullin ka 3-4 sahtat e grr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 
që tre muaj na keni nën rrymën, tre sahata na keni ndrutë ose edhe vi halas hyt po momin. Ço po bëse do betin terde me kërna po. Vallahi me sira belecirin kur pëdhëzi po silla sahata. Po shpirtin e nuns. Pore. Vespa, se ty më duket pas ka çaravesh dikush te ai fortë s'po shkalem ja nën rrymën. Kan çaravesh kriminela si ti ty au doti kput kovlla pesa po heçi pas shpirtin e nuns nuk e ta pas atero. Si ta pata jek me sahat strujes e me bandera me gjet me çorru nuk e lo. Po vozën se sa te ka marr benzin pas shpirtin e Ke mora? Pore, 50 euro, 50 euro. Shpejt. Pa, kena për iloqe? 50 euro, iloqe, rënë me qoja. Pa, zotin, qëre, moshniti i kam si që kjo plesi zi. Po, qa shkaku i qyngë nga vetju. Pore. Sa pa ja këm nuklisin e bordë kryje që që ka po kejko për të sahat që? Që meri pra 50 euro, haram, zot, ja u bo fitën fit, juve dhe atyune. Sahati, pa silet, nimin, nërma që silet sahati, se silet sahati, e silet pare, e silet biznise, e silet dyaja, se po silet, së nërnujmë na. Qashtu pra? Besjellin mirë, besjellin. Besjellin pra? Hasit ja u ka silet zot i kismet. U ishalla, më fit ju mesin. Hajduka, hajduk! Zot i të vraf qafën ja u theft. 4 euro gjus nuk mi kam po që i kam dërë. A i pëtëra? Ja u pas e ngullë kërk. A zëti, qafën ja u theft. Me sabit e ra kiki për sistemit. Ra? Se për jo si illat, shumë.